Nxënësit e Kolegjit Mehmet Akif kanë dalë sërish në protest këtë të martë, ku me pankarta në duar kanë kundërshtuar vendimin për mbylljen e shkollës, ndryshe nga protestat e mëparshme, kësaj herë ata përdorën si simbolik mbylljen e gojës. Stafi dhe nxënësit e shkollës janë tërësisht të zhgënjur nga ky vendim, ndërsa çështjen ua kanë lënë në dorë organeve të drejtësisë. Turp se si ajo dorë që firmosi mira certifikata nderi për arritjet e spikatura ndër vite, sot i vë firmën për të mbyllur një derë. Skandaloze se si kjo qeveri po lufton të na largojë nga ëndrat e ambicjet. Ëndrat tona vlejnë më shumë se firma juaj. Tani presim përgjigje vetëm nga drejtësia dhe shpresoj që gjykata për ne të bëjë më të mirën. Sipas vendimit, u urdhërua mbyllja e kolegjit privat ku studiojnë qindra nxënës nën arsyetimin se nuk përmbush kushtet ligjore për të ofruar shërbim në arsim, çka nuk është pranuar nga ana e institucionit.